Surja e të kuir më Me emrin e Allahut të gjithë më shirë shmit, më shirë plotit Kur djeli të mblidhet e të humbë shkëlqimin Kur yjet të razohen dhe malet televizin të tje Kur devet barë të braktisen dhe gërsirat të të bohen kur detet të vlojnë dhe shpirtrat të bashkohen me trupat, kur fosh një e varosur për së gjallit të pyetet, për qëfar faji ishte vrarë, kur fletet të shpërndahen dhe qielit të zhvishet, kur gjehnemi të flakroj dhe gjenetit të afrohet, atëherë, zhdo kush do të merrë vesh qëfar kishte përgaditur për këtë ditë. Betohem për ata planete që tërhiqen, që lindin e përëndojnë për natën kur bie tërri, e për agimin kur nisë të zbardhë, se ky Kur'an është fjalë e kumtuar prej një të dërguari fisnik, që zotëron fuqi dhe pozit të lartë të zoti i fronit, e që është i respektuar atje dhe besnik. Shoku juaj Muhammedi nuk është i marrë, a i e ka parë atë në horizontin e qartë, dhe nuk mbolon asnjë të fshehtë prej së dukshmes, as ky Kur'an, nuk është fjalë e djallit të mallkuar. Prandaj, nga po ja mbani, ajo është vetë se këshill për botët. Për secili nga ju që dëshiron të ndjekë rrugën e drejtë. Por ju nuk mund të dëshironi përveç se me vullnetin e Allahut, Zotit të botëve.